Të dhënat e censë 2023 kanë treguar një rënje të numrit të nxënësve në shkolla. Sipas monitor, numri i nxënësve që ndjekin arsimin nga klasa e parë deri në përfundim të shkollës së mesme ishte 9.3% më i ulët sesa shifra zyrtare që është referuar në fillimin e vitit shkollor. Instat referoi se në vitin akademik 2023-2024 e ndiqnin arsimin nënvjeçar mbi 258.000 nxënës, ndërsa sipas censë 2023, ky nivel arsimor ndiqej nga rreth 231.000 nxënës. Të dhënat e censë tregojnë se arsimi bazë përballet me braktisje të studimeve. Numri i nxënësve në shkolla ka pasur rënje të shpejtë në dekadat e fundit, si rrjedhoje emigracionit dhe rënjes së lindjeve. Në vitin shkollor 2023-2024, numri i mësuesve në arsimin nënvjeçar është rreth 24.000, ndër të cilët 78% janë gra. Raporti i nxënës për një mësues në arsimin fillor publik është 15.1 dhe në atë privat është 15.2. Nësa në ciklin e arsimit nëndvjeqar, raportin nxënës për një mësues në arsimin publik dhe privat është 8. Përsa i përket cilësisë, referuar rezultateve të testit global të njohurive të 15 vjeqarve, PISA 2022, Shqipëria pati rënjë të rezultateve në krahasim me testin e vitit 2018.